qendra për trajnime dhe studime gjinore, si që tha edhe Learti, është një prej organizatave lidere me të vërtet, e cila pati vizion dhe për kushtim që këto 20 vjet të kontribuoj për transformimet shoqërore, politike, demokratike të pas luftës në Kosovë dhe vuri në fokus fuqizimin e grave, sepse pa fuqizimin e grave nuk mund të mendohet një shoqërie mirëfill demokratike, por as nuk mund të mendohet që të ndërtojmë një paq të qëndrushme, si që tha edhe Dritoni në fjalimin e vetë. Pra unë po besoj dhe vazhdoj të besoj dhe të angazhohem që për një paq qëndrushme, roli i grave duhet të jetë qendror dhe gratë duhet të jenë edhe në nivellet udhëtese, por edhe në gjitha proceset tjera. Dhe pikrisht ishte ky dialogi Brukselit për 7 vitet që unë kam udhëqur dhe vazhdon edhe tash që ne arritëm të shuajmë strukturat paralele të Serbisë në fusha relevante, pra si që është po e zonë policia para dialogu të Brukselit ka qenë në veri kemi pas polici paralele sërbe, kemi pas gjukata paralele sërbe, kemi pas dogana paralele sërbe, kemi pas djegjen e pikave kufitare në veri Jarinje dhe Bërnjak. E që është dhe synimi kësaj konference, harmonia e raporteve ndëretnike. Dialogu Serbi-Kosovë është i rëndësishëm për normalizimin e raporteve ndërmjet dy shtetë. Si shtu o tash me marveshje të dyanshme, obligative, të karakterit ligjor. Mirë po, gjithashtu shumë rëndësishëm janë raportet brenda nesh, komunikimi dhe bisedimet tona, pajtimi jonë në, me sërbet, është gjithashtu i një rëndësie të veçantë. Prandaj ne nga perspektiva jonë dhe nga pozicionet tona, inkurajojmë bashkëpunim ndërmjet universiteteve, organizatave rinore, organizatave studentore, mësimin e gjuhës së njëri tjetrit, i cilë gjithashtu është e rëndësishme. Heqja e paragjykimeve të cilat janë edhe një prej kundështarëve tonë më të mëdhej, sepse siç thuhet, më gjatë jetojnë paragjykimet se sa bëhen ndryshimet. Integration. I am very thrilled that GTRC has brought us today to discuss this fundamentally important topic. Supporting conflict transformation processes from a gender and feminist perspective is at the core of CFD's agenda as a feminist peace organization. And the reason why CFD has been working together with women's rights organizations in Kosovo like GTRC for the last 10 years. I would like to make a very strong statement that there is no peace possible without equity, equal rights and equal participation.